Но кто видит компасу приближения именно про террорист, я не все факты, что зовите, я думаю, фонсе, канализованы. Дуке фигур на движими и пролимит политическим контар, осе сичуе ними надюване ктушме GDP. Që ishte 12.7 miljard kur ne morëm detyrën në vitin 2013, dhe që sot është 25.4 miljard. Një shifër do me thënë se pësoj për çfarë ka ndodhur me ekonominë në Shqipëri. Në anë tjetër, sot kemi arritur që kemi pagën mesatare në sektorin publik 900 euro, në kushtet kur monedën e kemi në sport se asë një herë në partë, dhe edhe kjo është një edhëm që fletë për një ekonomi dhe një situatë financiare shumë që ndryshme. Brënda kategorive të punojnës në sektorin publik, kemi edhe pagën më qarta për shumë mësusit sot e kanë pagën mesatare 950 euro në muaj. Në sektorin privat pagat rriten edhe për faktin se tani më sërmarja e shikon që investimin më rëndësishëm është tek fuqia e kualifikuar e punës dhe se të ndash më janë të ardhurat duke harruar që ti japësh më shumë atyre që punojnë për ty është një miopi edhe një mënyrë të parit shumë dhe të shkurtër e të ardhmes së çdo kompani, por edhe për faktin që nevoja ekonomisë për fuqi punëtore është gjithmonë më e madhe. Nuk duhet zgjatem duke folur për turizmin, sepse besoj në një parë dhe shikoni vetë që turizmi është një sektor i ekonomisë që është një shpërthim të madh, pa tjetër që brënda për brënda këtij zhvillimi i kaq të rëndësishëm ka sfida, që nuk diskutohet, dhe po ashtu edhe në të gjithë sektorët e tjerë, unë besoj që si që ka gjëra të rëndësishme që janë rritur, ka edhe sfida të rëndësishme për të përballuar. Dhe në fund në mbyllje kësaj paranteze, besoj që më e rëndësishme në gjithëve është që gjitha përbashkë kanë sjellë edhe që Shqipëria sot të kejtë një tjetër pozicion në botë në aspektin e reputacionit, në aspektin e respektit, në aspektin e emrit të vetë. Dhe ma amëndja se më shumë se kur do tjetër, në njëmi se kur do tjetër, këtë mund të perceptojnë dhe mund të vërsojnë ata që jetër njashtë. Çdo kush jeton jashtë, sot e ka kohën lartë ku të thotë jam në Shqipëri, sepse reagimi është pozitiv dhe sot është shumë kollaj që të takosh kudo njerëz që të thonë që ishin ose kanë dëshirë që të shkojnë në Shqipëri për të vizituar Shqipërinë. Ndërkohë që objektivi jonë strategjik është që brenda kësaj dekade ne të jemi gati për të antarësuar Bashkimin Evropian, që do të ishte një arritje historike dhe një kapacitet jashtëzakonshëm historik, sepse përfundimisht do të vinë shkuar mbrapa dhe do të rështoheshin si barabart të gjitha ato vende që ju ndjekin parë më lart dhe pastaj kemi arritur individualisht, por gjithmonë kemi parë në poshtë lartë që një kërë për raportin shtetëror. Në fakt, që tani më është i gullosur në
ligjën e vullnetit të Shqipërisë, në fund, pas shumë vitesh, përpjekje nga ana jonë, por në rastin e ligjit zgjedhjeve, duhet një shumicë më e madhe se sa shumica që ne kemi pas dispozicion. Dhe falë edhe një presioni pozitiv më të organizuar dhe më të vjeshëm në Tiranë të vetë përveqësuesve të diasporës, ne tani e kemi të ligjë, dhe pa tjetër që të gjithë shqiptarët që janë jashtë, që kanë dëshirë të mbijetë në procesin zgjedhor, kanë të drejtën dhe kanë dhe mundësi të votojnë përmes një sistemi të thjeshtë, besoj, që është si këtu, në Amerikë, ku për të votuar duhet regjistrohesh, dhe pastaj, në momentin që regjistrohesh, në rastin e këtij sistemi që ne kemi, të vjen zarfi, i aty brenda ke fletën e votimit, shënon në kutinë që dëshiron shkrujën e vullnetit tënd, mbyll zarfin dhe e poston brash. Në sistemin ton vota shkon aty ku ke vendbanimin regjistruar në Shqipëri, pra aty ku figuron në listën e zgjedhjeve, në rast se do shkoje fizikisht, dhe numërohet si pjesë e votave të atij qarku, ku bën pjesë bashkia nga ku buron emri yt si rezident në Shqipëri. Pra në ato adresë ku je i regjistruar në Shqipëri dhe ku ke vendbanimin. Këto ditë po flitet shumë dhe po debatohet, sidomos në televizionin shqiptar, çështja e themelimit të një Vatikanit të dytë në Shqipëri. Njerëzit kanë frikë. Në njëmëtarë se kjo është një krijimi i një shtetit vogël islamik, mrena një shtetit po ashtu islamik që është pjestare e konferensës islamike të botës. A ju mund të temë është prej kaj shumë lider sa unë jam në të vogën publike, jam suaj që kur të një qka të re ose kur klasë për një projekt të ri, dëgjoj shumë të dira, po si këtë herë asë herë. E herë, kam dëgju që dira të gjithë zakonë. Po gjëra që më ka habit më shumë është që shfarë pa dije e jetë zakonëshme eksiston për urdhën e Bekashit. Unë shumë mistisht të sigurojat gjithë dhe që të televizojnë dhe të informohen për urdhën e Bekashit. Shfarë përbajson në historinë e kombit tonë, shfarë roli ka pasë në fatët e kombit tonë, dhe shfarë pasurie madhe është për kombit tonë. Unë personalisht jam katolik, nuk jam musliman. Kam pas fatin që da kem grua musliman, gjusë më më të mirë të tërë. Në dy kalamaj i kemi ortodox, se këshu i kemi pas në marrë dhe bashkëta në kalurë. Në do marrë në tonë bashkë, kemi një shumë dhe të gjeshë. Do da vendosi vetë, mund të do bëhen budist. Kështu që në këtë aspekt të më thush mu shtetit të një, po flet me një djelë të imaginatë në bëjëve mu. Para. E dyta, të rëndë kjo për shfarë përfaqëson u i Bekashive, në historinë tonë, si pasuri e historike dhe kulturore, pa tjetë që pjush një nga ka dhe komitetet, janë tre komitetet të tjera. Është komiteti Zeman, është komiteti Krishtere Ortodoks, dhe komiteti të tjera. Tani, qa i bashkon të treja dhe i ndan nga të? Po ta që
të dhe tre janë pjesë e tre komuniteteve shumë të mëdha të shtrira në gjithë dynjan. Ndërkohë që ky tjetri është një komunitet si jetim, sepse është një komunitet që e ka qëndrën e vetë botërore në Shqipëri, dhe këtë se kam... Asë kam bërë unë, asë kam e ka. Atëherë, këto të tre të tjerë, kanë jetë në tyre, kanë hapsirë në tyre shumë të madhe, kanë rrugë në tyre të sigurët, sepse kanë mundësin të marrin mbështetje nga të katër anët, si që kanë marrë dhe si që marrë dhe si që do e marrin, dhe kanë të ardhmën në garantuar. A vërë. Ky tjetri është komunitet, është një urdhër që mbahet me mundime të mëdha dhe që e ka kapacitetin e rrezatimit shumë të ulët për shkak se kaq fuqi ka. Tani, kemi ne interes kombëtar që ta ruajmë këtë pasuri? Apo të helëm fatit edhe po ju them unë për pak dekada do të ketë njerës zakonshëm të do t'i përkasin për shkaqe historike, por nuk do ketë më një sistem me gjitha figurat që duhet ketë në çdo vend dhe tjere, nuk do ketë më se do nuk fuqia dhe mundësia për ta prodhuar brezin tjetër, brezin tjetër nuk është. Të tjerët i shkollojnë imamët, i shkollojnë prishtrinë në plot vëndën botës. Ska e si problem. Dhe janë gjithmonë në shkolluar, ikin atje, shkollojnë, vitë, vazhdojnë. Po, ku do t'i shkollojnë? Si do t'i gardogarën për vazhdojnësi? Dhe mi gjitha, që do të thotë? Që të krijohet një entitet sovran. Të thotë që statusi i urdhrit të ngrihet në një nivel maksimal dhe të ketë një rrezatim përtej atij perimetri të pronës vetë. Se është është në janë në pronën e tyre, është pronën e tyre. Janë pas dhe mba vëtem, janë morë i komunizmi si që janë morë në tipe, dhe e kanë prapa. Kjo është një status si një përfalsi diplomatike. Qarë që në një lukë është shtetë islamin, më ndër i shtetë islamin, Naturisht që është normal e të ketë diskutime, është normal e të ketë qëtësime, djerë, po ajo që është për qesh dhe për qaj një përësisht, po në rrasën konkret është më shumë për qasë për qesh, se plasën dhe dhe shumë dërësishme, të është që shfarë nuk fantazohet, po që në kjurë është një plan i servis, që të bëdhet shteti këtu, e pasaj të bëdhi shtetë, ortodoks në Kosovë, shparë e gjithësia. Ndërkohë që komunitetet fetare të tjera e kanë gjithë sistemin e tyre dhe e kanë global, kanë qëndrat e tyre, e kanë si të bërë, në qa formë të ndodhe i ka. Kjo nuk është që gjarde se jemi në ca njerës e bëllin shtetë. Kjo është kështu si pojëtën. Por që të kuptohet mirë biseda, unë do t'ju sugjeroja kujdo ndër ju që është interesuar dhe kujdo tjetër që është interesuar, të hapi librat e historisë Ulrit Bekashi, ta të vëtën e trashin, nuk besoj që ka qëna gjenë, Gjisorosin, nuk besoj, po dhe mund të këtë qënë, unë nuk besoj. Se ka punu për Sorosin e Prashin,
nuk ma hamëndje që këtë qënë i blerë nga Vučićit, edhe më edhe mblejgja të e, po unë nuk e kam të, unë dhe besoj. Ta fillën e në prashën edhe qohë dhe staj, gjithë si ka rrjedhur historia e këtuar. Dhe në basi, kërëzojnë do kuptoj që këtu bëjt fjallë për i pasurin komptare. Këtu bëjt fjallë për një për infesar që ne nuk mund ta lëmë që të tretë. Ka që të jeshtë në shkërë. Në pose, po të bëjt, po të bëjt këta kështu, atë e dhëmë dhe ne, po qatë dhëmë? Do dhëmë dhe këta, po qatë dhëmë dhe bjerë? Të gjithi kanë qëndrat të tyre. Disa kanë një, disa kanë disa, ortodoksë kanë qëndrat të tyre, janë të ndarë se pasë. Zonën atyre, fanori krijoi kishën autoqefale, po nuk tha, hajde se po e bëjmë shtetë vete, pikërish për faktin se kishën autoqefale shqiptarë, ishte pjesë e gjithë rjetë, pjesa e komunitetit musliman ka gjithë ato referenca, dhe për këtë arsye ka dhe gjithë ato mbështetje që i merë, kurse këta janë, si e ti. E në tim dhe Shqipëris. Nuk janë, asë të... Një shtetë, asë një shtetë. Ta një ne, Shqipëria, duhet lënë që ta jetim. Në këtë, në sensin që nuk janë, nuk kanë asë një lidhe në fuqitë. Tembulli i tyre, për ndërtuar tembullin e tyre, kam kërkuar unë nga qeveria që t'japi një financim. Nuk kanë edhe shtetet tjera që i mbështesin. Por ama mos harrojmë që është një urdhër që ka njerëz në gjithë botën. Dhe jo t'jetë shqiptarë, ka lloj-lloj. Është një qasje ndaj është një qasje e islamin që është ka njësa e nuancat vetat e tjerë. Kundështia me qëto të shmin fuj, o nuk ka nësi se qa thotë, dhe si ka e to dhe dirama. Qëtë se to dhe dirama, po e tha ty, kjo është taktik. Mëre, si po mundit, a i më thashë, është një njësorës. A do të bëjë dhe referendum? Në qëtoj parlamenti do këshilohen në Akademinë e Shkencave dhe Arteve? Shqipëria ka kushtetutë të tjeti shumë. Dhe në bazë kushtetutës, në bazë të ligjeve dhe zëvëntare, ne do të vëtojmë një proces si do tjetë konform kushtetutës, konform ligjeve dhe zëvëntare. Pa aski një sutim, se kjo nuk është një gjë që e fa shumë edhe u bëllë. Kjo ka i proces, të diskutohen gjëra, të shqive gjithë aspekt, të shqive gjithë aspekt e legislativë, në fund, unë besoj të triumfoj e arsyeje. Në të gjë, për të them, ka vetëm të mira. Gjdo gjë mund të këtë, në të gjë, unë nuk shok asë një gjë që mund të shqio se po kjo, asë një. Zero. Që mos kasë për të mira dhe tjera që sjellë për Shqiprinë, për shumë, është shumë në shumë gjëra nga pikpamja e vizibilitetit, nga pikpamja e interesit dhe atrakcionit dhe tjerë. Nësë kasë për to. Po kasë vedhën për interesin tonë mëntarë dhe për përgjimin tonë historike, kulturore, komtarë. Shku e shoku. Përndera. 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 Përndera.